23, ka vjedhur Edi Rama 33 mandate? Tani kam dëgjuar shumë dhe këto daljet e fundit individëve të ndryshme të eksponent Partisë Demokratike, por jo dhe vetëm, që thonë na ka penalizuar kodi zgjedhor. Dëgjova një intervistë që thoshte nga 83 merr 73. Tani, nëse merr prap 73, i vishë prap është fitus absolut, mbi 71 e fitus absolut. Do të thotë që këto zgjedhje janë të fituara, nuk janë të vjedhura. Do të thotë që Partia Demokratike ka marrë sërish një shuplan nga populli për mënyrën e qasjes, për listat që bëri me qoka, për padronin 30 vjeçar të Partisë Demokratike, i cili sërish nuk e respektoi. Padroni ka ajo parti, që nga 91 deri tani, po Sali Berishën, dihet, pa diskutim. Ku ishe tim PD, nuk ishe padrone? Unë, kur kam shumë PD dhe bëre mirë që ma ceke si pyetje, arsyeja pse e kam ndjekur foltoren ka shumë pikërisht sepse deputetët mos i vendoste kryetari, dhe kam qenë ndër zërat e parë që i kam dalë A ishte padron Sali Berisha atëre? Atëre unë mendoja që ndrejtonte Lulzim Basha partinë dhe i kam dalë kundra, sepse në ato kohë unë mendoja që Berisha do sillte garën dhe do sillte vlerësimin. Dhe kam thënë që nga 2021 për koherencën time dhe të atyre që më ndjekin që PD-ja nuk fiton me xhaketat e vjetra. Sa do të kishte kryetar. Gjaketat e vjetra të besoj kishe për moshë. Gjaketat e vjetra e kisha për humsi që kanë humbë 4 herë, për Flamur Nokën, për Albana Vokshin, për Tritanin. Në asnjë moment nuk e kam ndjekur për Flamur Nokën. Ke pasur postën në Partinë Demokratike? Po tani postin e Flamurit e ka përcaktuar dikush tjetër. Ju keni pasur poste? Unë nuk kam pas poste politike, koordinatore. Poste politike nuk kam pas të bëj personalisht me zotin Noka. Nuk kam pas një raport të afër dhe ndoshta ka qenë edhe kjo arsyeja. Atëherë po ta riformuloj pyetjen. Pse ke mbështetur Berishën pastaj? Ti nuk e dije që ai ishte padroni, siç e thua ti? Unë e mbështeta Berishën sepse në ato vite kur u mor nisma e foltores, premtoi garën, premtoi meritokracinë, premtoi që deputetët do t'i zgjidhte antarësia, ndërkohë kur unë shoh paçavuren që u bën Elbasan dhe më i votuar i qarkut, zoti Dash Sula, nuk u fut as në listë hapur, as në listë mbyllur. Kur shoh që Bart Spahia nuk u fut në listë mbyllur, po u fut Kliti, i cili nuk mori pjesë fare në primare. Kur pash në Tiranë nuk u fut Hysen Kadiu, i cili fitoi. Dhe ai tha do hyj Çuni Fariballiut sa. Edhe pse Çuni Fariut ishte i 4, mos gabojmë bazë zonjës Tabaku dhe doktorit. Po pse thoni Çuni Fariballiut? Ai ka ka krijuar profilin e vet politik. Tani gjithë jemi fëmijë të dikujt. Profili nis nga Gjeneza, pastaj se si artikuloi unë. Po ashtu lloj sikur themi Alesia, vajza, pse duhet ta përmendim babait? Po nuk mund ta thuash dot Alesia është vajza sepse Alesia është avokat, është profesioniste, është shkrimtare, është aderuar në parti kurse ai ka hyrë në atë parti si Çuni Fariu. Dhe kjo është diferenca midis Alesia vajza që se thua dot edhe Çuni Fariu që e thojnë të gjithë. S'kam se ta them për pjesën politike, po ti e nderuar që vajza e babit tënd. Po pa diskutim, nuk bëhet fjalë fare, po unë nuk dua absolutisht që tek publiku të njihem si vajza e dikujt, por të njihem për atë çka unë jam, sepse çka unë jam dhe çka unë përfaqësoj vlen më shumë se sa ajo çka unë mund të trashëgoj nga një mbriemër. Tani kam një pyetje unë, atë kërkoj njëri falje sepse ty të ka dalë realisht parashikimi. Domethënë me inat, me mllef, domethënë këtë nuk duhet ta vëmë diskutim, ke pasur inate më ta themi troç tani, nuk domethënë një sekond, inat çore je tani, lere tani. Lere tani këtë. Por i ke lënë kokë. Shef mbetje dhe kam thënë vërtetën. Shef mbetje është fjalë e ëmbël, është poezi. Kam thënë realitetin dhe kam thënë absolutisht vetëm të vërtetën. Ti ke qenë me inat plot po të dolën. Kam qenë me të vërtetën. Ata duhet ngrenë duar për pjet dhe thonë Alesia na fal. Atë ka thënë njëri? Po pa diskutim. Ka thënë? Pa diskutim mua dhe mbrapa, po kanë qenë eksponent ndryshëm që më kanë telefonuar. Fëmijë tani këtu tani. Ti për këtë je kështu që ti je kështu si bombë bërthamore, nuk je kështu. Kanë qenë eksponent të ndryshëm që më kanë marrë në telefon Partisë Demokratike, disa nga deputetët aktual. Po mos më thënë ai nga ata që zohet deputetë shtatorë. Jo, nga ato që janë deputetë. Që kanë një profil të lartë. Dhe ndër më të votuarit. Kaq mund të them për momentin. Po pse kaq? Pse na e lë kështu si quiz nga ato të ati kadri Vokopolës, fjellë kryq. Po tani jarojmë konfidencialitetin, jo se unë kam problem të them. Unë kam thënë që nuk të përzën dot Flamur Noka nga
Partia Demokratike, kontributi jotë është i pamohueshëm dhe pa diskutim. Jo, thanë na fal se nuk të besuan. Jo, nuk më thanë që nuk më besuan, se kishte disa nga ato që janë aktualisht pjesë e listës dhe e dinin që do humnin. Edhe ishin pak kënaqur nga lista, po thjesht ndryshe nga unë mbajtën qëndrimet që nuk donin t'i bënin publike, dhe unë kam profilin tim, kam qasjen time me publikun, ato kanë tyrën, kështu që unë respektoj konfidencialitetin e tyre në rastin konkret. E kuptova. Megjithatë, në Elbasan thash i ren kokë. Po dhe në Durrës 8-6 thash. Edhe në Tiranë thash pikërisht te televizione. Edhe në përgjithësi. Kur pyetën thanë kush del nga lista hapur, i thash hyn vetëm zonja Tabaku, kështu që nuk është se e kam thënë vetëm për Elbasanin, kam thënë realitetin. Tani ti u gëzove që humbi kaq për te apo mërzite? Jo, nuk është puna, unë nuk mund të gëzohem që humbet një parti që unë kam 15 vite që aderoj se ky është budallik. Aman që humbjan e dia, dhe më i gëzuarin për këtë fitoren e tij është Sali Berisha, sepse në këtë më i gëzuari është ai, sepse ai e shiti, bëri pazarin, ai fitoi, Rama fitoi. Po prit, një makinë drejton ti besoj. Frenadore keti? Tani unë ke frenadore? Pritet çik. Si e shiti më? Po e shiti më. Po se ti je juriste, si ma vërteton ti mua këtë? Qofse ty të dikush në gjyq tani, si e vërteton ti? Që Berisha e shiti, se është akuzë rënd kjo? Kjo është e vërteta e hidhur që ekziston sot në Shqipëri dhe do të argumentoj me logjikën time me dy arsye të thjeshta. E shiti duke sjellur xhaketat e vjetra, e shiti duke dhënë një listë humbse. Më lër të kujtoj diçka. Jo, më lër, nuk është gabim kjo. Më lër të kujtoj diçka. Ditën që Sali Berisha, dhe këtë s'mund ta mosh as ti, ka vendosur listat, kanë thënë të gjithë gazetar, analistë në çdo televizion, besoj edhe këtu përfshir, që kjo është një listë humbësish. Si do ta drejtonin këto individ që humbën 4 herë? Si do vinte rotacioni me të famshmin Flamur Noka dhe Albana Vokshin? Berisha kishte interes dilte i dyti. Rama fitoi, Berisha fitoi. Humbi Shqipëria, ai ka dal i fituar nga kjo histori. Kanë humbur demokratët, ka humbur populli drejtën të ketë një opozit, të ketë një opsion për të zgjedhur. Sali Berisha fitoi dhe Rama fitoi. Këto të dy kanë fituar. Ato që kanë humbur kanë qenë demokratët e thjeshtë, si puna ime dhe shumë tjerë, që besojnë te kauza, kanë besuar te ideali, kanë besuar tek e vërteta, kanë besuar që jo që e shiti, humbi. Gaboj. Po jo shiti, nuk gaboj më, qa gabimi më, qa gabimi, është lista e një që ka pas më zotri Lulzim Basha në 2021-shin. Ti sot e ke PD-n me 45 deputet. Lulzim Basha po pra, po shifrat flasin, krahasoje PD-n ti zotri me 2021-shin, me 2025-ën, ti nuk e kem progres, ti e ke në regres Partinë Demokratike. Si hiku ajo? Ishte ky që akuzon të kundërshtarin politik, a ishte ky që vuri Nenin Basha, tha kur kundërshtari, kur kundërshtari nuk kam që në njërë simpatizante Bashës, familjarisht kemi votuar bashkë me babain tim Ramet Pas, Sokol Oldashin ato vite, kanë qenë gjithmonë këto... Kur bë gara Oldashi me Bashën? Po, familja ime. Sigur Oldashi? Familja ime, po. Babai im dhe gjithë fisi. S'kishe drejt atëherë besoj? Jo, po unë kam qenë gjithmonë me babain tim në për çdo protest Partisë Demokratike. Po kjo është për pjesën personale, po këtu s'ma vërtetoi që Berisha e ka shitur. Po tani unë... Në gjyqin e humbe? E humbe gjyqin? Unë jam e vërtet për sa flas. Tani këtë... Atëherë na vërteton si e shiti, po? Keni një akt notarial kështu që ka shitur të Edi Rama? Të e vërtetoi populli. Me votën masive që i dha PS-s, sepse po të kishte shpresë të PD-ja, do jepte për ndryshimin, do jepte për zhvillimin, do jepte një mundësi të re qeverisje e Shqipërisë. Por këtë mundësi nuk ja dha, sepse Berisha nuk i dha alternativë për të zgjedhur. Kur ka folur për të fundit me zotin Berisha? Ditën që u bë lista, 20 minuta para mbledhjes kryesisë, i thash do i humbësh të zgjedhja. Personalisht. Çfarë tha? Po. Çfarë tha?
Alesja thashë i thashë kjo është një listë humësish. Ishit vetëm për vetëm? Po, vetëm për vetëm. Në zyrën e tij? Po, unë do ta kisha pranuar pa diskutim listën e hapur, nëse lista mbyllur do kishte individ me vlera dhe individ që kanë kontribuar në Partinë Demokratike, jo individ që kanë bërë pazare. Folem si tu besoj. Jo individ që kanë bërë pazare, që kanë dalë si të jeta është shef edhe në emision. Zot Berisha ju thirrën në zyrë, ju thirrja ju apo shkot ju atje? Më ka thirrur zoti Berisha në zyrë. Për të thënë për dhe jam takuar 20 minuta para. Për listën e hapur. Po, ka qenë një komunikim. Dhe ju nuk pranuar? Nuk kam pranuar listën e hapur. Sa zgjati biseda me zotin Berisha? Ka zgjatur diku te 15 minuta. Mos më thuaj që kur ke dalë ke përplasur dera. Jo, absolutisht jo. Se ke përplasur? Jo, absolutisht. Jo, se më qenë e mërzitur. Jo, po nuk. Ka morën telefon kur dole pasaj? Nuk kam arsye. Kur më kanë marrë faktikisht shumë. Jo. Kujt ja tregove këtë bisedën e kam fjalën? Po pa diskutim vetëm familjes time, se s'do flisja me gazetarët në ato momente. Ti kishe folë me gazetarët në ato momente, ti kishe bërë namin? Jo, nuk është puna që do kisha bërë namin. Unë atë që kisha për ta thënë e thash, edhe thash një të vërtet, thash diçka reale, thash që kjo listë doktor është humse. Dhe kjo listë do rezultoj humse. Kjo listë nuk i merë... Mo ti gërën kokë? Kjo listë thash nuk merë, thash, nga lista hapur, asë një mandat. Sepse është një listë e pa përfaqësuar. Është një listë që ti ke vënë individ që... Pse e bëri këtë Alesja? Pa shpjegimi. Se po jo, se kjo fjala e shiti... Jo, ti këtu kalon të ka që se mund, që ai hyri për të humbur. Dhe ai sot është i fituar. Edhe boksierët që din që do marrin grushta të dy palët, nuk futen atje në ring për të humbur. Futen për të fituar. Jo më Partia Demokratike, si u fut për të humbur? Ajo u fut për të humbur, sepse ai fitoi. Rama fitoi dhe Berisha fitoi. Po kua do m'japit drejt dhe për këtë deklaratë, se këtu do jetë regjistruar, dhe unë do t'a rikthej për gjithë ato që janë duke më ndjekur.